Fotoja e fundit që me Vlan Shapa ka publikuar për fansat e ti është kjo që ju do shihni tashmë. Me vullain e ti binjak të veshur njësoj, me Vlan Shapa paralajmëron se me shpatë kasapin janë duke sjell këngën e tyre më të re që do t'jetë një super hit veror. Mega titullohet kënga dhe duket se ata të dy janë duke xhiruar klipin. Të shpresojmë të jetë një këngë mjaft verore dhe pse jo shumë e dëgjuar dhe ku me Vlani mund të arrijë të korri një tjetër sukses në muzikë.